Te raportet edhe hulumtimit, ka ndalë që 68% e Kosovarve në jetën e tëne kam përjetu të pak të një herë dhunë. Mirë po, kjo i bjen që pothuaj se 70% e populatës ka përjetu dhunë. Mirë po, numrat që zakonisht i gjejmë në polici janë shumë ato ulta. Kjo i bjen që dhuna ende mbetet e paraportume. E unë besoj që arsye pse nuk raportohet dhuna hala ma shumë, është mënyra që është zinxhiri i drejtësisë, po dështon me ofru siguri për gratë. E kush duhet të fajsohet atëherë në këtë rast për mos raportimin e dhunës? Një pjesë kryesore e barrës për mos raportim të dhunës duhet me mbete institucionet përgjegjëse që nuk i motivojnë gratë me raportu dhunën të sjellë drejtësi për gratë e tjera që veçse kanë raportu dhunën. Mirë po kjo pa dyshim që nuk duhet me indalu gratë edhe këdo që përjeton dhunë me raportu atë edhe me ndjek për mes institucioneve të drejtësis. Po, diri tash kemi po dështime të shumëta, po na kemi me vazhdu luftën që institucionet me ofru siguri për gjithë. Edhe është domosdoshme që dhuna të raportohet, të mos mbetet e heshtur, nuk është çështje private, është vepër penale, dërmethon edhe ligji i Kosovës e një si vepër penale, edhe kjo është arsyeja që është shumë e domosdoshme që sa ma shumë të raportohet nga kushdo që e përjeton dhunën. Dhe qartë, po fajtori, sa i përket mos dhënjes së dënimeve të merituara karshi dhunuesve? Po, po mënoj ky zinxhiri institucionali drejtësisë shumë shpesh dështon. Na nuk e dim a është fajte mënyra që është policia e bën raportin që ja dërgon prokurorisë, apo mënyra që është prokuroria e ngrit që është jenë në gjukat, apo gjukatësit si institucioni i fundit që balafaqohet me një lanë të caktume. Pra na nuk e dim saktësisht në cilin hap të zinxhirit, po ndodhë shkëputja se ka rastet të ndryshme dhe në disa raste është policia, në disa raste është prokuroria e në disa raste është gjykata vetë. Mirë po për neve si aktivist feminist, mbetët shqetsu se fakti që gratë nuk po gjenë drejtësi. Edhe kushdo që e ka fajin, është një institucion i vetëm, i cili një zinxhiri vetëm, që një si zinxhiri drejtësis edhe që ai po dështon me ofru siguri për gratë. Se unë vlerësoj që gratë të na dhunohën dyfesh. Dërme thonë njerë dhunohën sajën gjallë prej ose burrave të vetë, ose prej institucioneve që nuk ndërhyjnë në kohë, përshkak se shumica e rasteve që kemi pa, janë raste të njohura për policinë, edhe për sistemin e drejtësisë, e mandej dhunohën për zdyti me dënime qesharake të cilat po i shohim në realitetë. Dhe qartë, në anën tjetër, Brikena, ju dhe fondacionit të cine përfaqësoni, kini qenë një shtetësi